Veterani i nderuar zoti Basha, shok koleg i fushës dhe jetës së përditshme me Paulin Ndojën, iku edhe një tjetër koleg i nderuar i futbollit shkodran. Më vjen shumë keq për ikjen e tij, por unë kam shumë kujtime me të, se kena ka një moshë, thush, unë 78 muj diferencë. Edhe qysh në vitin 62, kena kanë me para t'ritë, me t'ritë, me ekip parë s'jena nda kurrë. Pavlini ka qenë një në portierat që nuk mund të Shqipnia ma. Pavarësisht se si ishte puna e partisë më atë kohë, por si portier, atë kena pas mbrojtës dytë. Në qoftë se mu më ka ikë kundërshtar, ka dojë me Pavlinin vetëm, ai ka pas për detyrë me më pështu mu, për me ba me kap topin. Kam qenë një rast me te, që nuk e kuj harroj kurrë, në Elbasan Duçka, në Elbasanit, unë 5 metrë në diferencë, unë hedhe me kry se kapi topin, ai një rraveshat e si për të tanë forcën, pa lidhi në gjaks edhe ra në tokë. Unë të pa kua topi, si edhe mrapa, mas ka hinë rrjetë, ka shky rrjetën, ku shoh Pavlinin të fikt me top në të lidhën. U çu, si ka mundësi, thëmë. Rasti tjetër me Gogonin Lushnje, edhe me kry se kapi, Gogoni 5 metra, e njëjta me te. Pra ka bëndë pritje si s'mund t'i presim portierë në botë rrezik. Ishim i rast me Qemal Voglin në Durrës. Se kena pas që Lushnjë ka pas motrën e atij. Edhe ra biseda i thët Pavlinit, ti je portieri më i mirë në Shqipëni. Ja, ja i thët, më i mirë në Shqipëni je ti. Qemal Vogli i thët, ti je më i mirë se ti je macja e zezë për topin. Edhe njashtu ka kenë. Që me thënë për Pavlinin, unë kam jetë me te. Rastet e tija, ai në kena hangër ma pak se tanë gola, vetëm edhe vetëm prej portierit, se kena pa shpinën nxehtë. Mërë e më 17 vjeç i xuni Uni portën, Januserin e zorin stël, edhe zë pas të Zjadanin. E s'ka pas kush me hinë port. Pavarësisht se ishin këta unë biografijet më njërësh, pa e ka kenë portierit për mu. Se edhe shoqëninë që kam pas me te, trajneri Xherr Juka Rifat Rusi, por që nuk ka portier si ai. Që me thënë për te, duhet me nej. Momenti kulmor, Basha, është 72 kur fitohet kupë dhe kampionat. Momentin e nërqës tha, Zani tha, i bëni se unë një pres. Edhe njashtu doli. Bëni Zani të parin, bëni ata, bëni Zani të dytin, bëni ata, tretin e priti portieri. Njashtu ishte. Pra, titullin kampion për Kupën e Republikës, po i pavendosur se morme. Pavarësisht se zgjati, por ai ka të dhënë kontribut jashtëzakonshëm. Sikur thonë për Zanin, për Dinin dhe për Sabahin, kjo është i katërti. Katër muskujtet, me mujtë një bajë bus në stadium, ata meritojnë. Që me thënë më tepër, se faleminderit për jush.